Në zonën e Maliqit, pikërisht në këtë vend, gjatë punimeve të kryera në këtë pronë private, ka dalë në dritë një objekt arkeologjik. Sipas specialistëve, ky objekt, i quajtur Pitos, i përket periudhës së vonë arkaike deri në periudhën klasike. Ndërkohë, sipas inspektimeve të specialistëve në terren, këtu nuk përjashtohet mundësia e një larmije kulturash, që nga periudha e Hekurit deri në periudhën qytetare. Kemi të bëjmë me një potencial prehistorik. Sepse ndryshe është ai, po na jepet në për prezantimin e asaj objektit arkeologjik që ndodhet në bashkinë e Maliqit, për qeramike, që kemi të bëjmë me një pitos, edhe ai ka një brez shiritor në trup, siç i themin, dekor plastik që tregon, domethënë, deri në periudhën datimin, deri në periudhën klasike. Pra, mund të datoj, domethënë, në periudhën e vonë arkaike deri në periudhën klasike, do ta shpjegojmë, dhe aty ngelet akoma për të parë edhe potencialet e tjera që ka për rreth tij, se unë këtu shikoj edhe buza amforash të periudhës qytetare. Shikoj element të periudhës së Hekurit. Pra kemi të bëjmë me një zhvillim të një kulture të prehistorisë në ky vend. Zakonisht këto lloj pitosash me këto dimensione, sa ju ishte i lartë, mos gaboj, 1,45 m dhe i gjerë me një masi trupore rreth 65 cm dhe me një fund të sheshtë, që ai kryesisht janë përdorur këto për drithat, zakonisht për grurrat, apo për mënyrat ose për elementet e përdorimit të përditshëm nga njerëzit e asaj kohe. Nga inspektimet që do të kryhen në teren, nga Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore, në bashkëpunim edhe me arkeologët nga Instituti i Monumenteve të Trashëgimisë Kulturore, pritet të dalin në dritë të tjera potenciale arkeologjike.